Ndodhem në vitin tim të 16 të burgimit. Vetëm se luftova për liri, pavarësinë e popullit tim. Thash në vitin e 16, se 10 vite e më tepër burg i kam kaluar nga viti 1981 deri në vitin 1991. I nderuari kryetar i gjyqit, të nderuar gjyqtar, e përmes jush përshëndes po ashtu gjithë qytetarët e Kosovës që dje e festuan pavarësinë e tyre, qytetarët që jetojnë dhe në liri, në pavarësi dhe me drejtësi. Qëndroj sot këtu para jush të nderuar qytetarë, jo si një kriminel që përshkruan aktakuza e prokurorisë, por si një njeri i lindur dhe i kalitur në luftra për dinjitet njerëzor, nga një popull ose në një popull që refuzoi që të zhdukej, të zhdukej nga politikat e krimit dhe të gjenocidit të Serbisë. Pjesën më të madhe të jetës sime e kam kaluar i udhëhequr nga bindja se qeniet njerëzore meritojnë të jetojnë në liri. Pas ma shumë se 5 vitesh burgim të padrejtë dhe sipas mendimit tim të panevojshëm, angazhimin tim politik dhe jetësor për jetë e liri jam angazhuar që herët. Dhe për të dhënë një rrëfim të vërtetë të luftës sonë për pavarësi kundër politikave të persekutimit dhe të gjenocidit të regjimit serb, të cilat sollën vujtje dhe shkatërrim të paparë për popullin e Kosovës. Për më shumë se 5 vjet, besoj se më janë mohuar të drejtat e njeriut të garantuara nga Konventa Evropiane për të drejtat e njeriut dhe liritë themelore. Ndër to, më e rëndësishme është e drejta për të jetuar në liri, veçanërisht e drejta e një njeriu në fazën e fundit të jetës së tij për të jetuar vitet e mbetura me dinjitet pranë familjes dhe në atdheun e lirë. Kjo më është bërë pa i shkaktuar padrejtësi askujt, pa ia rrezikuar jetën asnjë njeriu të vetëm. Përkundrazi, kam rrezikuar jetën time jo vetëm gjatë luftës çlirimtare, por që nga vitet 1972-73, së bashku me familjen tim, me bashkëkombasit e mi, me bashkëfshatarët e mi. Në besimin se errësira e padrejtësisë do të thyhej me agimin e shpresës. Kjo është arsyeja pse u angazhova për çlirim dhe barazi për të gjithë. Theksoj veçanërisht periudhën pas 11 qershorit të vitit 1998, kur dola hapur me emrin tim të plotë dhe pa maskë. si zëdhënës i UÇK-së. Rreziqet ishin të jashtëzakonshëm, por nuk u shqetësova për sigurinë time, sepse më udhëhiqte përkushtimi im ndaj të gjithë qytetarëve të Kosovës dhe ardhmërisë së tyre. Sot ndodhem në vitin tim të 16 të burgimit, vetëm se luftova për liri pavarësinë e popullit tim. Thash në vitin e 16, se 10 vite e më tepër burg i kam kaluar nga viti 1981 deri në vitin 1991. Të kesh kaluar 16 nga 75 vitet e jetës në burg dhe të jesh privuar nga ajri i lirisë, nuk është diçka e vogël. Është diçka e madhe. Dalja ime publike me 11 qershor 1998 tregoi se isha kundërshtar i politikave gjenocidale të Serbisë dhe ndodhi pak kohë pas masakrave serbe në Qerez, Likoshan dhe Prekaz, ku humbën jetën 83 njerëz, shumica prej tyre fëmijë, gra dhe të moshuar, të paarmatosur, të vrarë në shtëpitë e tyre. Kjo vrasje brutale, këto vrasje brutale shënuan një pikë kthese të ndërgjegjes për një brez të tërë shqiptarësh. Çfarë më shtyri të ndërmarrja këtë akt jashtëzakonisht të rrezikshëm për atë kohë? Robëria e gjatë, persekutimet, dëbimet, dhunimet, burgimet e shumta dhe ekzekutimet e pandërprera dhe vrasjet që shënuan gjithë shekullin 20. Këto akte mizore nuk më thyen, përkundrazi, më bënë të vendosur që drejtësia të mos thyhet mbi shpinën e tiranisë që përjetuam. Dashuria për jetën dhe lirinë më bëri ta marr këtë rol. Një njeri nuk zgjedh lehtë rezistencën, ai e zgjedh atë kur çdo derë tjetër drejt dinjitetit është e mbyllur. M'u mohua dhe m'u ndalua e drejta më njerëzore e çdo personi të lindur si i lirë dhe e çdo njeriu të arsyeshëm që e njeh vlerën e dinjitetin njerëzor dhe barazinë e të gjithëve, e drejta për ta dashur hapur vendin tim, për të punuar për të dhe të përcjellë dhe për të përcjellë atë që kam mësuar përmes dekadash jete dhe sakrificash. Por këto virtyte u për këto virtyte u prangosa me 4 nëntor 2020. Akuzat e prokurorisë kundër nesh dhe UÇK-së janë ndërtuar mbi narrativat e atyre që shkaktuan disa luftra në gjithë Federatën Jugosllave brenda një dekade të vetme. Nuk besoj se kjo akuzë i shërben ndonjë drejtësie, e sidomos jo drejtësisë që shoqëritë demokratike pretendojnë ta mbërrijnë. Drejtësia nuk mund të ndërtohet mbi gjuhën e ish shtypësve. Ajo duhet të qëndrojë mbi prova të besueshme dhe mbi të vërtetën. Padrejtësitë e këtij rasti, padrejtësia e këtij rasti është e shkruar në vetë aktakuzën. M'u atribuohen role, autoritet dhe përgjegjësi që nuk i kam pasur kurrë. Kjo nuk ishte çështje dallimi në interpretimin e fakteve. Ishte shpifje. Figura e përshkruar në dokumentin e prokurorisë nuk është njeriu që qëndron sot para jush. Jam mirënjohës ndaj atyre dëshmitarëve që erdhën këtu dhe patën guximin ta thonë të vërtetën për atë se kush isha dhe kush nuk isha. Ata nuk erdhën për të më mbrojtur mua, por për të mbrojtur, për t'i mbrojtur faktet, realitetin tonë historik të Kosovës. Dëshmitë e tyre konfirmuan një realitet të thjeshtë. Unë nuk zotëroja pushtetin, komandën apo funksionet që më atribuohen në, në këtë rast. Kur e vërteta thuhet thjesht, ajo nuk ka nevojë për zbukurime. E gjithë bota e di se NATO-ja ndërhyri kundër krimeve të kryera ndaj shqiptarëve në Kosovë. NATO-ja dhe bota demokratike nuk janë rreshtuar kurrë me terrorizmin apo gjenocidin. Pa atë ndërhyrje dhe mbështetje ndërkombëtare, liria jonë nuk do të ekzistonte. Por, pa rezistencën tonë fisnike, ajo nuk do të ishte arritur kurrë. Veprimet e UÇK-së dhe veprimet e mia, si gjatë luftës, ashtu edhe pas saj, në çdo rast i dhanë përparësi paqes, dhe kjo është dëshmuar. Zëra të besueshëm e kanë dëshmuar këtë. Ne qëndrojmë sot këtu padrejtësisht, por historia do ta kuptojë pse vepruam, jo, jo vetëm faktin se jemi të akuzuar. Duhet të flas për realitetin historik që e rrethon këtë çështje. Krimet dhe persekutimet nga forcat serbe që e formësuan atë periudhë janë të pandashme nga veprimet që ju kërko që ju kërkohet të gjykoni. Ato nuk janë zhurmë në sfond, janë të shkruara në historinë publike me shkronja shumë të mëdha për t'u fshirë. Ato mbeten pjesë e realitetit që ju kërkohet të gjykoni, bashkohem me avokatët e mi duke ju kërkuar gjykatës të nderuar ta mbani fort në mendje atë histori, sepse gjykimi pa kontekst rrezikon ta ngatërrojë pasojën me shkakun. Ju lutem mos e bani atë gabim. Lufta jonë nuk ishte unike në histori. Çdo, çdo komb që ka kërkuar lirinë nga një pushtim i paligjshëm, i ngjashëm me apartheidin, është përballur me akuza se rezistenca është kriminale. Megjithatë, e drejta ndërkombëtare pohon se popujt që i rrezikojnë persekutimit sistematik nuk janë armiq të drejtësisë, ata po vendosin në pah pikërisht parimet mbi të cilat qëndron drejtësia. Brezi ynë i kishte, e kishte një vizion, jetën në liri, barazinë, demokracinë, sundimin e ligjit. Ishte ky vizion që udhëhoqi luftën e cila kulmoi me shpalljen e pavarësisë së Kosovës me 17 shkurt 2008. Gjykatës të nderuar. Populli ynë kurrë nuk ka kërkuar shkatërrimin e një kombi tjetër, etnie apo feje. Ne luftum vetëm për jetën, lirinë, demokracinë, barazinë dhe drejtësinë. Jo për të kontrolluar territor, për dominim, për lakmi apo përfitim kriminal. Qëllimi ynë ishte ta kthenim Kosovën te populli i saj, te i gjithë populli i saj, që ata të jetonin me dinjitet, siguri dhe me të drejta të barabarta. Çdo akuzë që thotë të kundërtën është vazhdim i gënjeshtrave të prodhuara nga regjimi kriminal i Serbisë. Për të gjithë veprimtarinë time politike, të nderuar gjyqtarë, vërtet jam krenar. Zëri im qëndronte për lirinë. Bëra atë që besova se kërkonte fisnikria e kërkonte fisnikria njerëzore. Asnjë dëshmitar nuk ka thënë ndryshe. Ju kërkoj t'i shikoni provat dhe dëshmitë në mënyrë objektive dhe aty do të gjeni të vërtetën. Drejtësia nuk i frikësohet shqyrtimit, ajo varet prej tij. Gjykatës të nderuar, e përsëris me respekt edhe një herë, populli ynë kurrë nuk planifikoi shkatërrim apo torturë. Ne kërkonim jetë në liri dhe pavarësi, asgjë më shumë, asgjë më pak. Sot populli ynë jeton në liri. Nëse dashuria për lirinë gjykohet si krim, atëherë vetë historia do të dënohet. Qëndroj para jush. Ashtu siç kam qëndruar gjatë gjithë jetës time, i përgjegjshëm ndaj së vërtetës dhe i pafrikësuar prej saj. Ia kushtova jetën time bindjes se njerëzit e meritojnë lirinë. Nëse kjo bindje gjykohet si krim, atëherë historia vetë do të jep verdiktin e saj shumë kohë pasi kjo gjykatë të ketë folur. Ju kërkoj ta gjykoni secilën provë me durim dhe pa paragjykim dhe nuk do të gjeni një ndërmarrje kriminale, por një histori njerëzore të formësuar nga shpresa dhe domosdoshmëria, nga besimi në fitore dhe në demokraci. Nëse kjo bindje për lirinë tonë gjykohet drejt këtu, atëherë drejtësia jo vetëm që do të më shërbejë mua, por do të nderojë parimin që krijoi këtë gjykatë. Unë këtu po e përfundoj fjalën time duke kërkuar drejtësi e cila shihet qartë. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Thank you, Mr. Krasniqi. Faleminderit zoti Krasniqi. Përpara se sa ta mbyll çështjen gjyqësore, dua që t'ju kërkoj palëve dhe pjesëmarrësve nëse dëshirojnë që të ngrenë ndonjë çështje tjetër përfundimtare. ZPS-ja, Holding, jo, nuk kemi asnjë çështje. Uh, zoti Smith, zoti mbrojtësi i viktimave, jo, Misetic, jo, Dixon, jo, Roberts, jo, Alexandra, jo, nuk kemi çështje tjetër. Përpara se të përfundoj këtë çështje gjyqësore, dua t'ju kujtoj pjesëmarrësve dhe palëve që në pajtim me rregullin 136 nuk mund të bëjnë parashtrime të tjera trupit gjykues në këtë fazë, në përjashtim të rrethanave përjashtimore dhe në qoftë se kërkesat janë të përligjura. Sigurisht që kjo nuk ka të bëjë me çështje të cilat duhet që të rishikohen në mënyrë të rregullt, si për shembull ndalimi në paraburgim. Trupi gjykues dëshiron që të falenderojë të gjithë ekipet e mbrojtjes dhe të gjithë personat të cilët kanë ndihmuar për realizimin e suksesshëm kësaj çështjeje gjyqësore. Jemi ndjerë shumë të ndihmuar prej kontributeve tona për të siguruar drejtësinë e procesit dhe që të ekipet e mbrojtjes dhe të akuzuarit janë kanë marrë shërbime efektive gjatë gjithë kohës. Dëshirojmë gjithashtu që të falenderojmë njësinë për menaxhimin e gjykatës për punën e tyre të shkëlqyer të mbështetjen gjatë gjithë këtij procesi gjyqësor. Gjithashtu jemi shumë mirënjohës stenografit, përkthyesve dhe të gjithë stafit të zyrës administrative për mbështetjen e vazhdueshme. Do të vazhdojmë të jemi në kontakt vazhdueshëm sipas nevojës me palët sa i takon datës së shpalljes dhe shqiptimit të aktgjykimit. Në përputhje me rregullin 136 paragrafi 1, kjo çështje gjyqësore mbyllet këtu. Seanca përfundon këtu. Sekretari, të gjithë në këmbë.